Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg të premten i bëri thirrje Kinës që të ndalojnë mbështetjen e luftës së Rusisë në Ukrainë, duke theksuar se ndihma e Pekinit ka qenë një faktor i rëndësishëm në vazhdimin e luftës. Kina është bërë një nxitës vendimtar i luftës së Rusisë kundër Ukrainës, u tha Stoltenberg gazetarëve në Oslo. Sipas tij, Kina është ajo që mundëson prodhimin e shumë prej armëve që përdor Rusia. Stoltenberg paralajmëroi se nxitja e vazhdueshme e Pekinit për luftën në Ukrainë mund të ndikojë negativisht në interesat dhe reputacionin e këtij vendi. I bëj thirrje Kinës që të ndalojë së mbështetur i luftën e paligjshme të Rusisë, tha ai. Kina i ka përshkruar më parë deklarata të ngjashme të bëra nga NATO si të qëllimshme dhe të njëanshme. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha në korrik se ai nuk dëshiron që Kina, e cila ka një partneritet pa kufi me Rusinë, të veprojë si ndërmjetës, por shpresonte se Pekini do të ushtronte presion më të madh ndaj Moskës për t'i dhënë fund luftës.